Atë birë të dirigjosh është libri i dirigjentit Ermir Krandja, një libër i cili sjell në një mënyrë krejt të veçantë babain e tij, dirigjentin e mirënjohur Mustafa Krandja. Libri është cilësuar si një dialog që të dy dirigjentët zhvillojnë me njëri-tjetrin si atë birë, por edhe si koleg. Libri ka elemente të veçuar të karakterit monografik dhe autobiografik. Dëshira për të ndarë me të tjerët dy eksperienca me një kozgjatje prej shumë dekadash është ajo se çfarë do të gjejë lexuesi në këtë libër. Eksperienca që ke pasur gjatë jetës, konkluzionet që ke nxjerr, të vjen në letër edhe janë gjithmonë një element ngacmues për të shprehur, do të thënë, jo vetëm personalisht mua ose babain, po edhe kontributet e dirigjimit në Shqipëri. Mustafa Krandja është dirigjenti i parë i teatrit të operas dhe baletit që me pjekurinë e tij artistike hodhi bazat e dirigjimit operistik në vendin tonë.